nga unë Nilda, u takuam edhe këtë javë në vendin e vetëm ku jepet hapësir shëndetit oral. Këtë javë kemi përzgjedhur një klinikë dentare endodontike, është kjo klinika dentare Dental Center. Si çfarë na ka përgatitur stafi kësaj klinike, do e ndjekin në vazhdim. Jemi këtu në ambientet e klinikës dentare Dental Center, me mua këtu pranë është doktor Lulzim Kalaba, i cili na njofton më tepër për fushën e endodoncionit. Përshëndetje, doktor. Përshëndetje, Nita. Faleminderit që pranoa ftesën. Faleminderit juve që jeni në klinikën tonë, në hapësirën e Dental Center, dhe shpresoj të kalojmë bukur këtë. Gjithashtu shpresojmë edhe ne. Atëherë ju jeni në specializim për fushën e endodoncionit. Na tregoni më tepër se çka përfshin kjo fushë e stomatologjisë. Endodoncia është një degë e stomatologjisë, e cila ka për obligim ose për synim studimin e pjesës morfologjike, funksionale dhe patologjike të indit pulpar, gjithsesi edhe të pjesës periapikale të majës së rënjes së dhëmbit, ku në këtë pjesë përfshihet domthonë endodoncia. E gjithë puna e fushës së endodoncionit. Na tregoni se cilat raste janë të indikuara për endodoncion. Domthonë trajtimi endodontik duhet ose më mirë bëhet në kushte ambulatore stomatologjike, rastet të cilat duhet të bëhen është më shumë ti ato rastet të cilat është e përfshirë pjesa e indit pulpar, që është e atakuar nga ndonjë karies i thellë, nga ndonjë frakturë, apo diçka tjetër. Çfarë pacienta më tepër afronte kjo, do thotë, drejtohen në klinikën tuaj? Pacientat janë të moshave të ndryshme, nuk do të thonë nga dalja e dhëmbit të përhershëm, do të thonë të mollarit të parë, duke filluar mosha do të thonë 8 vjet, 9 vjet, vazhdon tutje të jetë mosha të fshtyra, do të thonë nuk ka moshë të caktuar që mund ta themi është kjo moshë. Po ata të cilat kanë probleme me do të thonë me pjesën e indit pulvar, do të thonë siç njihet nervi i dhëmbit, atëherë do të thonë kërkojnë ndihmën tonë të mjekut specialist ose mjekut stomatolog, do të thonë i kësaj lamje. Siç e cekë më herët, do të thonë paraqitje karieseve të thella, do të thonë të sipërfaqes së dhëmbit, ajo vazhdon në pjesën pulpare, do të thonë siç jemi duke përmendur, dhe inflamohet pjesa e indit pulpar dhe vazhdon tutje. Nëse ky lloj kariesi nuk trajtohet në kohën e duhur, në paraqitjen e domthonë paraqitjen e dhimbjeve të para, domthonë që janë domthonë simptomat para që këtyre, atëherë vazhdon tutje dhe mund të arrihet edhe tetë procesi periapikal, domthonë ku mund paraqitet një infeksion. Shumë që kemi edhe të demonstruar atë. Po, pjesa e intervenimit është këtu, e kemi të paraqitur pjesën kariotike të dhëmbit, ku e ka atakuar pjesën pulpare dhe pastaj nën instrumente ose teknikave të ndryshme bëhet përponimi i kanalit, që e në forma ndryshme, është forma manuale, dhe më klasike, edhe tani kemë aparaturat më moderne, të cilat mund të arrijet për një seancë, dhe më në realizimi këti punimit endodontik, me anë të endomotorit, dhe përpunohen kanalet, bëhet tharja, pastrimi, toaleta e kanalit, pastaj e kemi edhe pjesën e laserit i cili bën dezinfektimin apo më mirë thënë edhe pjesën e sterilizimit të kanalit të rënjes dhe pas kësaj mund ta bëjmë lirshëm mbushjen përfundimtare të rënjes së dhëmbit dhe njëjtën kohë edhe të vendosim pjesën e plombës apo pjesën përfundimtare estetike e cila është pjesa e sipërfaqes së dhëmbit. Na tregove e curicës si shkon një mbushje e kanalit deri duart dhe të kurora. Doktor, na tregom më tje për cilat janë të metoda ndimëse që vynë në trajtimin e dhëmbëve. Dhe cilat janë të mjetë, cilat janë pajisë, cilat të mojnë. Sot falë teknikave dhe dëmën teknikave më moderne që cilat përdojnë në endodonci dhe aparaturat që kemi në ditët e sotme, këto metoda në letësojnë shumë pjesën e trajtimit
të një dhëmbit të infektuar apo të atakuar nga dëmën nga infekcionet të ndryshme, e cilat pajiset fillojnë nga pjesa endomotori si që cekën nga garë, po kjo është një aparatur më moderne, ekzistojnë aparaturat tradicionale që janë instrumentet kanalikulare, ato gjilpora që të njëfën të pacientat, dhe pas kësaj dëmën është pjesa iriguse që është pjesa e laserit, e cila bën dezinfektimin dhe sterilizimin e kanalit, dhe pas kësaj dëmën janë materialet biokompatibile të cilat bëjnë mbushjen e kanalit dhe arrije dëmën për një seancë dëmën të bëhet i gjithë trajtimi e endodontik. Duhet të cekur se gjitha këto pajisje që i përmanë një vetë i keni në klinikën tuaj? Po, janë dëmën, ekzistojnë këto pajisje, besoj që ekzistojnë në klinika tjera, po gjithësisht na e kemë si obligim që pacientit i ofrojmë një shërbim adekuat, i cili nuk ka nevoj për me dalë gjëfundi për dëmën, për me këfundimën. Për posa sa e jadën të përmendën, është dhe pjesa e radiografisë, cili është rëngeni retroangular, apo po është shumë mjetë në dims, që nuk, ndoshta, nuk mund të arrijet një punim, ose një realizimi punimit endodontik i knapëshëm, nëse nuk ekziston kjo aparatur, atëherë na e kemë këtu në klinik, dhe nuk ka nevoj pacienti që del jashtë nga klinika, po. Kjo është po retroalveolar. Ja, këtu kemi një rast që kemi fillu, paraprakisht e kemi bo një radiografi, këtu kemi një trajtim të një dhëmbi, një paramolar, i cili është paramolari i pest, këtu pacienti ka probleme, simptoma, ka dhimbje, normal me dhëmbët të cilët paracitën me dhimbje gjatë, sidomos gjatë natës, ose dhimbje spontane, atëherë njëhen si dhëmbë problematik, të cilët duhet të trajtohen, apo duhet të kërkojnë ndihmën e mjekut për bërë intervenimin e endodontik. Dëmën, jo gjitha rastet kur ka dhimbje ftohtë, nxehtë, apo sidomos, po vetëm në ato rastet kur simptomatologjia ose dhimbja e të kalojnë në mënë përfasë. Do të dhe ditu që kërë klinika ku trajton këto rase, do të dhe ditu pacientit e endodonti, është të realitit cili i kryen këto rase? Faza e parë është pjesa e radiografisë, dhe mënë vreja dhe mënë problemi, ku a kemë dhe mënë të vjojë, nga pjesa distale e dhëmbit, është një karies i them, ku edhe pacienti bashkarish me simptomat që në e pacienti, na bënë me dije dhe mënë diagnozën dhe pas taj na marrë masat adekuatë për largimin e këti problemi. Doktor, për gjithë të një shkozitantë, se nuk e dhjetë që është karjesi i thellë? Karjesi i thellë është kur ajo pjesa e zezë që shihet me sy, e cilë dhe mënë pacientat dhe mënë e vrejnë, dështë ka njëherë në fazat e vëndshme, nuk përshkak nuk bënë kontrolat rutinë që duhet bënë gjithë 6 muaj, atëherë pas dhe mënë të kalimi të shtresa, si qërë zmati, dëntina dhe pjesa e pulpës që vjetë, atëherë paracitet dhe mënë karjesi i thellë. Pas parti po, tri shtresat e, dhe mën kem karjesi si përfaqësore, dhe mën ato që ndohen, po karjesi i thellë dhe mën njët si ajma problematiku i cili e atakon pjesën e indit kulpar, dhe mën është një njët nervi i dhëmbi. Edhe përcilëve dhe me dhimbje, dhe mën nuk mund të aduroj dhimbjen, ka dhimbë spontane, dhe mën janë simptomat të ndryshme. Falemderit, doktor, për gjitha këto informata. Në tërgohë, qëka do demonstronë sot? Tash, do filloj me pacient, do filloj në fazën e, dhe mënë, kjo ishte faza teorike, kurse do të shkojmë e fazën praktike, dhe mënë, si do të trajtohet një kanal, dhe mënë, pjesën praktike. Doktor, a mundesh në tërgohë, si fillon kjo procedure trajtimet? Procedura, dhe mënë, thani kemi këtu pacientën, e cila në tërgohë simptomat e bonëm radiografim, vazhdojmë tutje me pjesën e dhënjës anestezionit, ku bëjmë neutralizimin, dhe mënë, e dhimbjes, dhe
e kem si, ma, si procedur shumë atë letë me në punon, edhe pacientit të është më komod dhe ne dëmën të akrim punën tonë. Së pari dëmën vendosëm një spray anestetik që vendosët lokalisht. Kjo është sa do pak dëmën neutralizimin e pjesës e mukozës edhe, dëmën që është gingiva, për mos me përjetu domethënë atë dhimbje në anestetiku, domethënë gjallënia anestetike. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë, masi ka filluar të pipa, okay. Pjesa e dytë është dhënia anestezionit lokal. Presim sa kjo preferohet me shku në dy faza, zakonisht unë shkoj me dy faza, të më faza pa dëpënohet ose ipët një sasi e vogël, për me pas efektin e shpet, pas taj të më shkoj me fazën e dytë, ku mujna me lirëshëm të dëpënojmë të më tërë sasin që na duhet për të më dëpënojmë. Oke, shkojmë faza e dytë. Doktor, na të rego sa duhet pritur? Për të pasur efekt anestetikot? Kjo efekt varësisht për llojit të anestetikot, po llogaritë të diku 2-3 minuta, ose varësisht nga vendi ku kem të bëjmë me dhënjën e anestezionit. Kjo pjesë këtu ka 3 minuta, dhe është shumë nga me fillu me pjesën. Doktor, na të rego se qëfar je duke përgatitur? Kjo është marja e informat, dëmënë, përveç se e pamjeve, dëmënë, që na duhet në dosin e pacientit, të ruan, e bëjmë një fotografi. Vendosët e karteri. Për karteri, për me kryu hapsirë. Pra, e shfrytëzojmë burimin e dritës natyral. A, pas kam burimin e dritës të vetë aparatit. Po, është një pajisje e cila përdorë në stomatologi për rujtjën e dhënave të pacientit. Okej, e kryjtëm të pjesë. Këto imazhe shfrytëzohen për të parë procesi si ishte? Këto imazhe domethënë na duhen për t'i aparatit të pacientit, domethënë punën para dhe pas intervenimit, dëmën që me pa ato rezultatet na që kemi bërë. Dëmën shkon pjesa, dëmën izolimi pjesës fushës e punës, dëmën normal si pas standarteve, dëmën evropiane që përdore, është përdorimi i kofërdamit, është një gomë plastike cila bën izolimin e hapsire, po sot kemë në treg edhe dëmën zëvëndësimin e kësaj pjese me mini dam, që është një kofërdam më i vogël, që na në këtë rast do të apërdorëm. Në rregull. Edhe kjo është një pajisje që na ndihmon shumë gjatë punës, gjatë trajtimit në endodoncion. Është të domosdoshme për të pasur një fushë sa më pak të kontaminuar, për shkak se dim shumë mirë që në hapsirën e gojës kem bakteria apo mikroorganizma të ndryshme, dhe kështu na duhet... Pasi që puna ka të bëj me kanale? Po, direkt me kanale. Hapëve. Atër më dimon shumë në izolimin nga bakterjet që gjindën në hapsirën e gojës. Kjo është pjesa e mini dami që vendosët. E bëjmë izolimin e kësaj pjesë. Oke. Të një instrumentët tani që duhet të përdorëm për dëpërtimin të të pjesa e indit pulpare, dhe manë kumora pulpare si të një për. Tani e kemë... Kjo është apex lokatori? Kjo është apex lokatori, i cili bën matjen e gjatësisë e kanalit, dhe manë, për mes vendosët pjesa anode dhe katode, dhe manë, është shumë rëndësi. Këto janë instrumentët tradicionale, që janë instrumentët kanalikulare, këto e dëmën janë gjurponat. Së pare fillojmë, shkojnë me numa, duke fillojmë nga ma e vogla, të jetë me... Pra janë të ndara, janë ndara dhe numra. Kjo faza parë shkojnë me një numër ma të vogël. Dëpërtojmë tëllësi të kanalit. Êshtë një ndjenë. Këto jepën pamje... Po, këto të kënë... Në apes lokator. Në dhe mundat me marrë incizimin. Po. Ja, kjo është gjatësia cila nga duhet nga ta
përpunojnë, do më ta zgjerojnë, dhe këtë gjatësi e bëj matja, dhe nga të regon se është 21 mm. Ka në kuptohet që ne, neve nga lejohet të punojnë veç në këtë hapsirë. Hapsira në këtë gjatësi, neve nga lejohet të punojnë. Duhet të gjdo instrument që ndrohet, atëherë e kem një uzim që duhet përdojnë veç këtë gjatësi. Në regull. Okay. Pas sa i bëjmë irigimin, apo si një tualeta e kanalit, që bëhet me preparatet të ndryshme, në këtë rast kem tretje fiziologike, pra në shkëm e një numër pak ma të madhë. Pra bët ndrimi i gjithë përava, duke shkuar nga me vogla të të me madhja. Në kjo shërben për të zgjeruar, pra... Po, kjo shërben për zgjerim, për punimin, për largimin e pjesës, dhe ma, indit pulpar në vërësit vërë. Është shumë në nësi largimi në tërsi të kësaj pjesë, për shkak që nëse do mbetët një pjesë, atëherë ajo do jetë një, që të themi, dhe ma, një ushqim për mikroorganizmat, për paraqitjen e ndonjë infeksioni periapikal, si të njëhet, domthonë, në moja të rënjes së dhëmbit, dhe kjo na paraqet probleme në të armën. Është shumë e rëndësishme pastrimi komplet, domthonë, po, i tërësishëm i kanalit. Pra do të kemi kujdes largimin në tërësishëm. Po, jo. Okay. Sot kemi aparaturën më moderne që është, endomotori, i cili i përfshin të gjitha këto faza që i bënëm, dëmën, i përfshin në një fazë. Dëmën, e ka të integru në afekslokulatorin, që ka në kupton kjo? Se gjatë përpunimit ose instrumentimit të kanalit të dhëmbit, në ndrënjës të dhëmbit, kjo na identifiko ose na tregon që ne mos të kalojmë pjesën e majës e rënjës të dhëmbit. Kjo është një aparatur e re, që përdorët në shumë. Ndimon shumë. Në fushën e endodoncionit. Endodoncionit, dhe me nuk... Fillojmë nga... Edhe këtu e kemi numërin e një, nga ma e gjëna të e të ngushtë. Vazhdimisht duhet të mbaj në njërë në anë. Duhet kemi kujdes fushën e thata kemi vazhdimisht. Duhet në rohen... Vaterollat. Vaterollat, shumë shpesh, për shkak që shtyma që gjendët mos dëpërtoj në brendësit kanalit. Sepse pengon punën po? Po, dhe pengon shumë dhe mund në aparatet probleme pas... Pas trajtimit. Pas trajtimit. Êshtë në rëndësi që vrejët, dhe ma nuk kem nevoj të aktivizojë, është ka se moment që paracitet në hapsirë në kanalit, në hyrët kanalit, kjo aktivizohet automatit. Dhe ma... Oke, është shkoj e para. Tani pasoj me... Në gjilëpërënën e dytë. Vazhdojmë pa presion, pa ngjirë presion pacienti. Shkojmë nga dalë. Edhe vrejët largohet pjesa e indit pulpar, dëmën e nervit. Dëmën i cili përmban po fije nërgore dhe e në gjaku. Dëmën ashtu njetë në popull, dëmën nervi i dhambi cili. Për qatë arsye tani, dëmën edhe vimë paracitë mu për shkak kësaj fije nërgore. Në largimin e kësaj, atërë largohet edhe dhimbja edhe e kemi një kanal të... Oke. Êshtë e parafundit, kjo në ndimon shumë në trajtimin me një fazë. Me një fazë. Po, në një seancët kryet dhe bënë bëhet... E gjithë trajtime. Gjithë trajtimin, dhe bënë bëhet zgjerimi kanalit, përpunimi, mbushja edhe në fund të vendosin bënë. Që të thotë, në shërben shumë në kohë, në ruajtën e kohës, mos mundimin e pacientit. Po, shumë rëndësi. Vazhdimin e trajtimit të pacientës nga doktori Lulzim Kallaba do i ndjekim javën që vjen. Deri atëherë, mirëmbëjtje. Edhe tani kemi aparaturat më moderne. Javën e kaluar ndoqët. Organizmat për paraqitjen e ndonjë infeksioni kemi të bëjmë domthonë me dhënien e anestezionit. Ja, tani kemi arritur te ajo pjesa e periapeksit. Po. Dhe mënë
Dhe vazhdimisht na informon për masë moshave. Pjesa apikale e vendit. Kemi arritur, po. E rënjes së vendit. Dhe këtu mund ta mbarojmë domon pjesën këtu. E vrejmë që nuk kemë gjaplosja, është kanali I shtatë. Domon mund ta mbushëm. Kontrollojmë edhe një herë me instrumente manuale, nëse ka diçka, pa është e pastër, atëherë kjo është e gjithë procedura. Pas kësaj, e kemi, mund të lejmë e pushu pa pacientin, te sa të përgatisëm tualetën e kanalit, pa. Në antë laserit, Tash jemi në fazën e farjes së kanalit, cila bëhet me anë të laserit. Është para se të mbushet kanali, por me qenë më sigur në punën tonë që kemi bërë deri tani. Atëherë e përdorëm edhe laserin, për një pajisje moderne, e cila nuk përdoret shpesh, ose e ka të kosën e vetë për dhënjës, por ne e kemë këtu në klinikë dhe mund të demonstrojmë se si e përdorim, apo si sa zgjatë kjo procedurë. Okej. Për përdorimin e laserit, po na duhen syzat mbrojtëse, të vendosëm kamermanat mës shikojnë, po nuk ka diçka. Okej. Pra prakisht e kemë dëmën gjatësin e kanalit, e cira ishte 21 mm. Po, atë cilën e matëm ma herët, në fillim. Në qatë gjatësi, mundohemi që... Taruajmë qatë gjatësin. Gjatë tërë punës tonë. Po. Mu i edhe me mbajt, oke. Ja. Oke. Ashtë. Oke. E qëpa? Oke. Kjo bënë sterilizimin apo dezinfektimin e kanalit të vendit. Dhe tharja. Dhe në fund bëtë tharja, pasaj më ngushje. Redë, është I pasër, nuk... Në antë kësaj dhe vlerësot puna jo në deri më tani. Për shkak se fusha e ndodoncionit punohet të tuaj se përmensh, kjo në ndimon shumë gjatë punës tonë. Kjo në ndimon për në të përtim tëllësi dhe toaletën. Pas kësaj kemi pjesën dëmën finale, dëmën bushin e kanalit, apo si të njëtë bushin. Që është faza e fundit. E faza e fundit, dhe njëtën ko mund t'ja bëjmë edhe një radiografi, dëmën fund, që përme pa gjitha të që kemë punu të I tanë. Po, po shkoj po e marru në bushin definitive. Tash bëjmë tharjen e kanalit. Para prakesht. Para prakesht. Para se bëjt në bushin definitive. Po, pasaj bëjmë mbushjen me preparate dëmën biokompatibile që janë me pjesën e indit mbetur. Kjo është materiali që përdojnë për mbushje definitive. Aplikohet në kavitet dhe në antë rëpullimeve shpëndahet në brenda kavitetit dhe pas taj vendosën janë guta perka që një janë dëmë në
termat mjekësor, po kem pyqza dylli, cilat bëjnë pothitjen apo mbylljen e tërsitë në të kanalit. Esenca e gjithë kësaj është që mbyllja të bëhet sa më e mirë dhe të jetë hermetikisht dëmon kanali i mbyllur pavarësisht. Mos kemi hapësira që të ketë me komunikim me hapësirën e dëmon e gojës, domethënë. Edhe këto i kanë ato ndarjet e veta milimetrike, që na tregojnë domthon vijat ku është gjatësia 21 mm, e kemi vijën e parafundit, po. Gjatësia. Shumë e rëndësishme gjatësia, që mos shkojmë. Ke rëndësia pse kemi bërë matje në që në fillim? Po, ajo. Ta ruajmë atë gjatësi dhe ta ja, edhe këtu ndërprerje domthon. Në momentin kur arrim te se pika, domthon se e ka gjatësi 21 mm, aty e ndërprer. Pas kësaj vendosëm në 2-3 tjera për bërë pothitjen sa më thjesht. Okej. Sa ku ta pjerë ka vendosën ka vitë? Varësisht prej dimensionit të kanalit, varion dhe mu me ndim, me 2, me 3, 10 më nuk është. Varësisht nga gjësia kanalit. Nuk ka në regull. Në momentin dhe mon e kema atë komoditetin që ne mund t'ja bëjmë një radiografi për t'a parë dhe mon tërsi mbushjen e kanalit, që pacienti nuk ka nevoj të ngritë dhe mon karriga, që këtë dikujet, po brenda në karrik, e sildim të aparatit. Ok, e karikon atë, ajde, shkë. Ok, në shkëjmë të si, kjo është dhe mënë. Kjo është pami atë cilën e fitojmë. Po, asë, kjo të regon që e kemë në tërsi dhe mënë. Po? Mënë të bëjmë dhjullja. Pjesa e tepërt largohet domthon përmes domthon temperaturës ngrohet kjo shtypsi më së rrethi dhe e largojmë domthon me nxehta ja përmes lokës. Okej, i vjen era pak, merr frymë bon, një 5 sekonda. Hajde, merr frymë. E bëjmë kontenzimin të pjesës fyrës të kanalit. Po. Dhe pas se e kënë pjesën finale, vendosja e mbushjes, dhe në kompozitit në të rrasë. Po. Në plombëve të varë. Dhe faza e fundit. E fundit. Që e kurorëzën gjithë këtë fund të gjallëshme. Po. Është pak e lodhëshme për pacientin. Po. Dhe të ashtuat për mjekun, po. E bukra kësajon që brena një seance kryo në arjen dhe më në gjitha këto. Gjitha këto. Ku ndoshta është darë 2-3 herë, do mënë me 2-3 vizita të... Me 2-3 seansa, por këtu kryet me një seansë gjithë suna. Që prap nga kurse në kohë, mos mundojmë pacientin. Oke, tani bëjmë përponimin. Ta largojmë edhe pjesën e mini dami që të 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 të
Da, u trajnë u pacientë. Kja fresh pejtoj, dhe që.